kjo ure ndërtuar nga Ushtria do t'ju shërbej rreth 5000 banorëve të zonës së Xhiprit në mat, si dhe qindra familjeve bashkisë së Klosit. Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli inspektoi punimet. Ne sigurisht kemi nga angazhimet dhe detyrimet tona për të mundësuar jo vetëm fshatrat, por për të mundësuar rrjedhshmërinë në kalimin nga një zonë tek një zonë do të konsiderohet edhe kërkesa juaj për vazhdimin e urës me një rrugë brenda mundësive tona lidhëse. Kodheli ka parë nga afër edhe tunelet ushtarake në Klos, të cilat po pastrohen. Këto tunele të jenë nga të një rrezikshmërie shumë të lartë, të mbyllura që nga viti 97 për shkak të asaj çka ka ndodhur në ato vite në një ambient jo vetëm të sigurt për qytetarët, por në një ambient që mund të zhvillohen edhe aktivitete ekonomike ose jo. Kurje bashkiaku i Klosit kërkoi ndihmën e Kodhelit edhe për hapjen e 2 kilometrave rrugë me mjetet e ushtrisë. Me këtë ur ne mbështesim 4 fshatra dhe në idenë tim edhe në planet e mia është që ne ta vazhdojmë këtë rrugë deri në Xhipër. Bashkia e Klosit ka për të mundur ndërtimin e këmbëve të urës së ish pazarit të vjetër, ndërsa Ministria e Mbrojtjes ka siguruar elementët metalik me një gjatësi prej 42 metrash.